Você ganha o spray a Hitman na Ideal? Hitman na Ideal, se você tem um pré-turco, dhe kalen vesh konkubinët dhe hyri musliman nizmi në Evropë në Shqipëri. Që problemi ka me vajzat? Sepse djemë nuk duhen vetëm për luft, po vajzat? Djemë të nuk duhen për luft, po duhen për mirë qenje. Jo për luft. Lufta neve në kanë fshe historinë. Se në kanë këtë gjuhën dhe shkollën. Do të adim historinë në Shqiptarët.